Forcat speciale greke vijojnë operacionet për kapjen e 8 shqiptarëve të arratisur nga burgu i Trikalas. Operacioni po zhvillohet në zonat pranë Trikalas, qytetet pranë saj, si dhe në kufirin mes Shqipërisë dhe Greqisë, në fshatrat e Sarandës dhe Igumenicës. Policia ka ngritur postblloqe në shumë rrugë që lidhin qytetin e Trikalas me qytete të tjera, ka bërë të mundur bllokimin e çdo kryqëzimi në Igumenicë dhe në pikën kufitare të Qafë Botës. Policia greke publikoi emrat dhe fotot e të arratisurve, që janë Florant Luli, 27 vjeç, Edison Lika, 25 vjeç, Ilir Kupa, 27 vjeç, Marian Kola, 36 vjeç, Klement Çala, 25 vjeç, Admir Murataj, 41 dubël. Admir Murataj, 41 vjeç, Ermalita, 35 vjeç dhe Fatos Sulaj, 31 vjeç, të cilët u arratisën pas trazirave me armë në burg, ku mbetën të plagosur dy oficerë. Gjatë natës, 5 të arratisur u zbuluan në një makinë të parkuar në rrugën Lamia Domoko, por me të parë forcat e policisë, ata braktisën makinën dhe u përpoqën të vidhnin makinën e një çifti. Shoferi goditi njërin prej tyre dhe arriti të largohej duke njoftuar policinë, e cila vazhdon kërkimin edhe me helikopter. Policia greke po vijon hetimet ndërkohë për të zbuluar mënyrën se si janë futur armët në mjediset e burgut.